njeriu të cilit do t'i shihni këpucët atletike, shumë një zgjedhje shumë e bukur e ti, me dy flamurët e Shqipërisë të Kosovës, është 1,92 i gjatë dhe ndoshta më shumë se 100 kg. Fjala e ti ka një pesh akoma më të madhe, Flori, mirë se erdhe në studio. Bromandi, shumë faleminderit për ftesën. Edhe nuk arrin dot ta ndjesh gëzimin që kam unë, që po më bën intervistë një personalitet që e kam parë që fëmijë televizor, shija me aq lakmi, aq dashuri, se dikur njerëzit dinin televizor ishin vërtet ata që vlenin, kurse sot është kompletit të gjithë. Unë të falenderoj me gjithë zemër që më bën të jem të dukem plak. Po e përballoj. Vera plak kushton. Shiko. Të ka qëlluar ty të të thonë, o ju ka qëlluar juve të të thonë kur keni bërë programe të karakterit të humorit, por me Mistrës Lëk, me prekjet, me ngacmim politik që... Shiko, po meruni me gjëra artistike, mos hyni në këto zonat një qik problematike. Ju i ka qëlluar njerëzve të humorit? Është gjithmonë një grup njerëzish nga gjitha trevat e Shqipëris, Shqiptaris, që gjithmonë thonë, për që pun këti me të? Meru, rije, bëj humorin, se bëj më mirë humorin, se këtë tjerë me ratë. Dhe gjithmonë nuk kam përtuar asë njëherë, ti këtë i përgjigje që kur qeveria mua më vjedh me fatura, më vjedh me këtë, më vjedh me atë, nuk më shërben këtë, nuk shërben atë, nuk... Pse të mos merrem unë me qeverinë? Sepse qofë se unë hesht, i pi që unë e pranoj. Dhe fatkesisht, kur ata këthejnë pra përgjigje, pra, po mos të merti, i thëmë, e këtë gjithmonë shprejnë e qeveritarve ose pushtetarve që ne do të mbështesim, i thonë gjithmonë popullit. Qofë se populli këthejnë mrapsh, e mbështet gjithmonë, gjithë qeveri. Qofë se populli i ri parq, i ri për balë, nuk mbështet asin qeveri. Që unë kam vendosur që t'i ri gjithmonë për balë, dhe t'ja thëmë në sy atë të keqen, se fundë-fundit aji që t'a thotë keqen të do. Natyresht. Dhe ne nga që duham të mirën këti vëndit, se imi gjërët ashtu si qanë. Ti po jeton një periud interesante nga pjepamja kreative? Jërë zakonisht shumë interesante, por unë do thoja që më interesante është unë nuk mendoja që do jetoja si e rritur ato gjëra që kam parë si i vogël kur shive për shumë që prindrit u të shliruan nga komunizmi, lumëturie madhe, ndjeshin gjithë Europian, gjatë si kur Toto Kotunjë këndon të Shqip. Albano kështë e jetuar të kë... Albano ke lagja në gjithë atë. Ke lagja tëtë. I hildhin plenat ke njëti kosh me Albano. Dhe Romina në të dështë. Romina ishte shtëpijake, si kur. Me shtëpi qërpici. E shi e këshu që vartë ato robët. Dhe me ndonim që ne i përkisim të ashi këti brezit që do ju dhe lundronë direkt në Europë. Dhe kur arrinë shosh, maske shumë vite shje. Jam prapë e duham Shqipërinë si gjithë Europa, jam prapë poshtë këj, ikti, dhe në fakt për ikim ne, këta për rinë, për ikim ne. Dhe ndërko, vite kanë kaluar, nuk mund të thuash që ti je akoma në adoleshensë, dhe, si me thënë, ka një loj shqetësimi, pra ti sot si burri i familjes, si baba i fëmijëve, dhe si bashkëshortë, ti ke një shqetësim të justifikushëm? Absolutisht po, absolutisht po, sepse fatkesisht jetojmë në një vënd ku ata që kanë studiuar jashtë nuk e gjenë vetën kur këthejnë prapë këtu. Ata që janë këtu që janë studiuar dhe janë shumë mirë, nuk e gjenë prapë vetën këtu. Pra, ikin të dyja palet. Ata që jetojnë këtu e kanë shumë të vështirë, janë si ata të cirkut që kanë 100 pjata, këshu edhe, do t'i mbajnë gjitha duke rrotulluar. Edhe gjithë publiku, që në këtë rast është politika, pra që ty të të bjerë një pjatë, të bjerë një tjetër, të bjerë një tjetër, që të kapin nga filë. Dhe si të gjithë... Të nuk të ka shkuar në mëndë që ti kështë ka Shqipëria në njerë. Kushtë ta që? Në Belgjikë me notu në di, po... Jo, dhemë... E kam menduar disa erë, kam pasur një mundësi në 2004, fitova drejtën e studimit në një universitet italian, bërë dhe provim në gjuhës, se atërë bëj në provim, dhe fitova. Mirë por në atë kosa, po kisha filluar dhe në portokalli, bërë një logaritje të thjesht me arktime që kishim në si familje, me shpenzime që do kisha unë si student, dhe thasha meritojnë familja të vuaj për ta bërë këtë fëmijën e parë një piktor, dikuja shtetit, edhe vendosa tri. Mas kësaj, pastaj, shofë që shumë miqë, të gjithë kemi miqë, shokë që po hikin. Kanë ikur, gjdo vitë mua më hikin 3-4 shokë që shkën e shtetit, dhe janë shokë miqë mi kesha që nuk është janë me punë të këshia dhe fitojnë pak.
Por pikërisht sepse ajo që fitojnë këtu nuk ka më vlerë mbrapa. Ajo që mësojnë shtëpi fëmijëve nuk është e njëjtë, është e njëjti rregull që funksionon jashtë. Ata vendosin që këto që mësojmë shtëpi të kenë vlerë edhe jashtë shtëpis, prandaj ikin jashtë, më shumë për fëmijët. Por që e mendoj edhe unë. Pra në një kuptim tani më ata që ikin sot shkojnë për një jetë normale, jo për një domosdoshmërisht për një jetë më të mirë. Absolutisht. Shumica e miqve të mi nuk është se fitojnë më shumë, por thotë ndihemi vlerësuar, ndihemi njerëj. Ndihem që ato lekë që më marrin, unë nuk më zë gjumi vonë, pse nuk më kthehen në shërbime. Flori, për shikuesit që jo do, për atë pjesë shikuesve që jo domosdoshmërisht e din se që janë piranjat, piranjat janë disa lloj peshqish të cilët e hanë mishin me një shpejtësi shumë të madhe. Domethënë, nëse njeri u fut dorën në një vend ku ka piranja, në harkun e pak sekondave ato të nxjerrin vetëm skeletin. Pra janë të merr. Shiko, ju që bëni programin, e keni vizualizuar të paktën me veten tuaj, cilat janë piranjat e këtij vendi? Domethënë, pse e keni zgjedhur ju? Çka keni dashur ju të thoni? Që e keni vënë piranjat dhe jo karavidhet? Po, sepse karavidhet ngopen shpejt. Kurse piranjat nuk pushojnë. Dhe mund ngopen dhe me stresin e parë, kurse piranjat janë ato që i shkojnë deri në fund. Derisa të kërcasi dhëmb me dhëmb, kock me kock, deri në rrënjë të problemit. Kjo ka qenë, si thua, ajo gjetja që ne kemi gjetur veten. Ka piranja këtu vend? Ka. Ka piranja shumë të mirë, po ka dhe piranja shumë të qija. Si në çdo gjallës, siç ka njerëz shumë të mirë, ka dhe njerëz shumë të qi. Ne kemi piranjat e mirë që duan zbulën dhjamin që kanë vënë këto piranjat e qija në kurrizë të njerëzve të ndershëm. Shqetësohen njerëzit nga humori jashtë quajtur mistrec dhe ka reagime tek ju? Si më thënë, si vinë reagimet, të cilit tip? Qiko, ne... Për shumëllë, si e keti marrëdhënien me reagusit online? Në përgjithësi e përkrajnë shumë, sepse ishte edhe një tranzicion qik i vonuar kjo himi, tipit bësh 18 vite vetëm për të qeshur, dhe në bas 18 vite bësh pak për të qeshur, po edhe të kapësh tema... Për të menduar e për të reflektuar. E, po, koha e kërkon që nuk mjaftojnë ato mesazhet e bukura me humor etj. Me radh, po koha kërkon që ti të ndryshosh. Si në çdo këngë, nuk është njësoj fillimi, mesi dhe fundi, edhe kjo puna jonë. Përgjithsi unë përpiqem ti kthej përgjigje të gjithëve, nuk e dal dot. Ne jam duke vjesur si punojnë call center, po përpiqem ti kthej përgjigje. Në 99% e rasteve janë mesazhe jashtëzakonisht dashamirëse, falënderuese për punë që bëj, edhe denoncuese, që denoncojnë gjëra që ne nuk i dimë. Ke informacion, ke kuriozitet për atë që ndodh në Top Channel, me që ke punuar atje për vite e vite? Jo. Për atë që ndodh në Portokalli? Jo, unë i uroj shumë sukses e kolegëve të mi, sepse në një farë mënyrë me një pjesë të tyre jemi rritë bashkë, dikush më shumë, dikush më pak vite. Unë dhe Marin Urhana si ishë më të vjetrit. Ta shesh vetë Marini më i vjetri. Edhe gjithsesi e kujtoj si një periudhë shumë të bukur, cilën bëm atë që donim, tham atë që donim të thonim, dhe njerëzit e pëlqyen. Dhe u bëm të zotët në një periudhë që s'kisht as TikTok, as Instagram, as Facebook, ti qofse ishe i zotë për të bërë diçka, ja dilje. Qofse nuk ishe, nuk ja dilje. Ndërsa sot mënyrat, mekanizmat kanë ndryshuar, edhe është qik më e vështirë të quash çfarë është sot, çfarë bën sot për të qeshur, çfarë bën sot për të menduar. Dhe fatkesisht erdhi një kohë që nuk besoja që do vinte, që i besuan më shumë TikTokut se sa realitetit. Dhe kur e pan në realitet se ç'ishte TikToku, nuk pranuan t'i binin kokës me grushta, por than fajin e ka dikushi. Si zakonisht, është si gati e pritshme për natyrën njerëzore. Unë di që ti ke dashur prej disa vjetësh që të bësh një program të ri, tëndin, ndoshta mund të quaj programi i... kur njeri u piqet nga pamja kreative, bën një program të mirë, për shumë. Pyeta në këtë rast nuk është vetëm cili është ai program, se jam i bindur që me siguri ka lidhje me sensin e humorit ose me performancën artistike. Pyetja është pse e keti kaq të pamundur për ta realizuar. Çfarë ndodh me bërjen e programeve sot? Pra, nëse ti ke një ide, pse është bërë pamundur për ta realizuar? Është bërë pamundur sepse dikur televizionet, po them, po flas në përgjithësi,
Një pjesë të madhe të buxhetit të tyre investonin tek njerëzit më në zë, më të arritur në moment. Pra televizionet egzaltoheshin për një program të, që mund të kishte influencë në një publik. Një program cilësor ishte kur ti merrje muzikant cilësor, kur ti merrje prezantues cilësor, kur ti merrje artist cilësor të rëndërat. Sot jetojmë në epokën që kjo përbën kosto për një televizion, kështu që thot po marr 2-3 njerëz nga TikToku, i marr pa lek fare dhe bën një program. Dhe fatkesisht e publiku ke shtëpia nuk ka mundësi të zgjedhë. Ai ka 25-30 stacione sa janë dhe ai do haj çfarë do i japësh. Nëse ti jep një program cilësor, do zhvillohet. Dhe ti mendon që kjo po ndodh me të 30 në forma krahasimore të caktuar apo kjo ndodh tani më në të gjithë televizionet, nuk është puna që ka televizionet që kanë shpëtuar këtë sindromi. Fatkesisht shohim më shumë mendoj unë koston fillestare sesa koston përfundimtare. Ndërkohë nuk bën llogari se çfarë kostoje ka kjo marrë një produkti të lirë. A ka kosto mbrapa? Nëse ti fut në 5 emisione në X televizione sherr dhun urrëtit e madh, ç'a mbjell kjo mbrapa? Nëse ti i nxjerr në televizor njerëz që s'kan bërë asgjë në jetë, e vetmja gjë që kanë bërë që kanë dalë në televizor, pikërisht s'kan bërë asgjë. Sa i stimulon ti ata të rinj dhe të reja që janë ekselent në shkollë, ata të rinj dhe të reja që kanë 30 vjet që mësojnë piano, një instrument ose që janë dedikuar një shahu ose kujtë. Ne kemi aq shumë talente të tilla dhe nuk e gjejmë vendin, sepse ai në fund ta bën dhe matjen me klikime. Pra ne të dy sot moneda jon është klikimi. Ne matemi me klikime fatkesisht. Ju mateni me klikime. I don't. Thash ne në përgjithësi, siç si na shohin njerëzit, jo, edhe unë. Se ky është një sindrom që do duhet ta hedhin poshtë të gjithë njerëzit e mirë të televizionit sot. I kemi vendosur pa dashje vetes një hall shumë të madh, të cilin nuk do duhet ja kishim bërë vetes. Keni ju brezi yt se ti je në kohën tënde më të mirë. Ti je në momentet e tua më të mira që do duhet të bëje programet e jetës tani më. Duhet të ketë një lloj revolte apo jo? Pa diskutim. Dhe kam përshtypjen që e ndjen veten pafuqishëm? Jo se ndjen veten pafuqishëm, por kam zgjedhur të pres që kundërshtari të lodhet dhe pastaj do sulmoj. Domethënë mund të ndodhi që kjo të vi mbas 30 vjetësh, Flori? Jo, e mbas 30 vjetësh. Mas 30 vjetësh, do vi titulli gjysh. Dhe ne o ta përballojmë me shumë dinjitet. Por është problem real ky, që sot njësia matëse mes të rinjve, mes asaj që bën dhe asaj që nuk bën, është ajo këja. Sa këje ti, sa këja mund, sa kë bën ti, sa kë bëjun, e tjera më radhë. Dhe njërtit për shkëputën fare nga realiteti, nuk jam me kë në tokë, për jam me kë në ajer. Ditë të këqija erdhen për matjen e njerëzit dhe të këve të tij. Mirë, duhet të flas pak për angazhimin e artistit në temat e mëdha të vendit. Demokracia është jashtëzakonisht e rëndësishme në vend. Ti ke marrë pjesë në sa protesta shumë fort dhe gati-gati i shqetësove njerëzit, si fansat, ashtu dhe njerëzit e botës të humorit, e të teatrit, e të televizionit. Të krijoje përshtypja sikur Flori ti po tradhtoje në një kuptim diçka në matricën e formimit tënd duke bërë protestuesin publik. Të ka dhënë shqetësim që u mundohen që të bëjnë të ndihesh keq për shumë, ose ta bëjnë atë pyetje po ti çdo këtu, çfarë do përfitosh ti për këtë? Ikshi hallet e tua sepse Shqipërinë nuk kemi në gjendje ta rregullojmë ne. Unë kaloj një periudhë shumë shqetësuese, 2-3 ditë të para të protestave, sepse ishte një lum që se kisha pa në një rast për në urim ditëlindje, as për në vitëri, as ku gjon, as në postimin tim më të mirë me shumë kë, që një lum aq i madh vreri, që vjelli në profilin tim, për sepse sipas tyre. Dhe qëndrojmë vetëm një sekond këtu. Ti me siguri që duhet kesh bërë pyetjen, s'pas kam patur asnjë vlerë krijuese deri tani dhe s'kam mbështetje në publik, po? Jo, nuk e mendova këtë, sepse dija që kjo ishte një pjesë e pashëndetshme e shoqërisë, që marrin urdhra, nëse marrin urdhër për të lavdëruar, do mlavdrojmë, nëse marrin urdhër për të mshar, do mshajmë. Pjesa e sufllaqeve që i quajt edhe në protest. Dhe sado që un përpoqja ta mbaj, nuk e fsheja dot nga fytyra,
Hidhrim, një se ti hidhrosh, ku shef gjitha njërës, vjellin, ti po bën këtë, se do të kapësh një këshu, një tender një këshu, e bën se do të bësh këshu, se këshu, të tja të kërë një kosë. Ti mund t'ishe bërë investitor strategik, ose t'ishe bërë kryetar bashkie? Po. Kanë një të drejt njërzit që kanë vënd ca pika dyshimi për... Ashtu i vend logarit, edhe unë i thë e gjithë dhe ju kam lënë kohën. Kjo ishte përgjigja që ja qoj e gjithë me paste, ju kam lënë kohën. Që ata ta koptoni që ti nuk e bërë për atë që dhejnë. Po, sa thonë, ju kam lënë zotin, unë thashë, ju kam lënë kohën. Po, koha është e zotin, natyrisht. Dhe vendosa ti sulmoj publikisht në fjalimet e mia, duke... Njerëzit nuk e dinë njerë që ajo shtysa që merë dhe mua për dalë atje në protest, ishte si ajo turma që të merë, po kjo ishte një turme pa dukshë emocionale, që të më rëmbeju, dhe ndërko pyse vetën, po si kur për një, pra po brënda që njës ndodhë të kjo, dhe kjo energji, kjo shtys pati të drejtë. E thashë, sepse nuk mi aftonin më as postimet, as memet, nuk mi aftonin më as batutat, sepse realisht, ishte një moment jashtë masë e vështirë. Dhe koha e tregoj që falë gjithë strukturës që është ndërtuar sot në këtë diktaturë moderne që quajmë demokraci, jasne, ajo është bëri protestën, sepse filluan dilin lafe që unë marrë lek nga rusët, do më thënë, rusët që janë këshu në Rusi që të mos dali lafi e vërteta të mërat, paguaj lek diku që të bëjë demokraci, që të thuet e vërteta e tja në ratë. Më budalik i madhë. Tjetër doli që është këshu, tjetëri ashtu, hodhën lafe, hodhën këshu, dhe njerëzit fillon t'i besonë, dhe u shpërbës i protest. Dhe mbrapa, basë këta shpërbën protestën që krijuan këtë bordin, më falë që po e themë, më falë për shprejnë, tal transparencës. Naturisht. Mbrapa, njerëzit fillon të kërkonin, po dilni prapse, e rritën këte, po dilni prapse, bënë këte, dilni prapse, bënë atë. Unë mendoj që ne si popull nuk kemi pas në një periudhë të gjatë begatie, që ta mbajmë mend, ta kemi si etalon, dhe të shohemi të gjithë bashkuar dhe të kthehemi ke ajo. Ne kemi pas secili një 2-3 vjeçar. Pak a shumë, ja edhe 5 vjeçar që kemi qenë mirë. Pastaj kemi qenë gjithmonë keq, shumë keq, grop, hy, tmerr, larg qoft. Kemi qenë gjithmonë kështu. Duke mos pasur këtë etalonin, ne nuk kemi një shembull me cilin ja vlen të luftojmë. Tek vlerat që do duhet të kthehemi. Po. Ne gjithmonë edhe në rilindjen italiane kemi qenë. Më dohem të vizualizoj se që kemi për... Galileo thonë të pritëse nuk na rrotullon neve, po jemi ne që rrotullon. Kapi gjitha për rrjudha me kemi që vetëm këshu. Okej, është mund të thuhet edhe kjo. Ti patë një atashim drejt një çështje të rëndësishme publike që ishte Vjosa. Në fakt, ka një gjë. Vjosa u bë, në Mosgaboj, një park natyror. Në Mosgaboj nuk është një park kombëtar që ata kishin shpëtuar. Mendon që ka një lloj llaku aty, një kopillëk të vogël në raport, apo nuk ka një platformë për t'ia hedhur atyre që shohin me vëmendje? Po, të mos ishte për shumë njerëz që e duan vërtet, jo vetëm Vjosën, për duan Shqipëri. Po të mos ishte për shembull për organizatën Eco Albania, Patagonia, të cilët kanë luftuar jo vetëm për ta shpallë Vjosën para kombëtar, por edhe që të mos të ndërtohen ato hidrocentrale që do bëheshin tjerë me radhë. Sot do kishim hidrocentrale që s'punonin, Vjosa nuk do ishte më lumi i vetëm i egër i mbetur në Europë e tjerë me radhë. Dhe ka qenë lufta e këtyre, gjithë këtyre përbërësve, mendon që betejë është fituar, apo është një fazë e çuditshme e pa identifikuar për para se një tjetër truk të bëhet për të ndërtuar aty hidrocentrale? Unë mendoj që në gjithë të gjërat këshia që ka bërë, jo vetëm kjo qeveri, po të gjitha qeverit në 32 vjet, vetëm gabime që i paguajmë ne, unë, ti, ne, gjithë çuna, goca që jemi këtu, fëmijët tanë, gjyshit tanë, etj. Me radhë, kjo është karta e fundit nën mëng që i ka ngelur kësaj qeverie për të bërë gjë të mirë. Dhe e ka vetëm një firmë larg, ose një zhgaravin larg, si doj. Flori, ti ke realizuar, ti ke qenë një aktori që ke sjell kryeministrin Rama kur ka qenë kryetar bashkie, po ndoshta edhe në fillimet e kryeministrit Rrëku, se tani e bën disa të tjerë. Dhe natyrisht, nuk është problemi vetëm që je i gjatë, as që nuk ke flokët, por... As që kemi mbaruar për pikturës, as që keni mbaruar për pikturës, i ke hy pikturës që ti ngjash... Si e tham atë... Galileu,
Nuk. Po, jo, dua të të bëj një pyetje që do të kërkonte një analizë roli, do të kërkonte një analizë teatri. Se ti e ke ndjekur kryeministrin Rama me shumë vëmendje gestikulacioni, mënyra qëndrimit, padyshim kanë qenë shumë të arritura, të arrira nga ana jote, pauzat, gestet. Nuk e ke bërë më për motive nga më të ndryshme, nuk e bën më atë rol. Po ndërkohë kam një përshtypje si qytetar shqiptar dhe si djalë artist dhe i pikturës, ti vazhdon ta vëzhgosh kryeministrin Rama në veprimtarinë e tij të përditshme si kryeministër. Në qoftë se ti sot do t'i bëje atij një analizë të agilitetit, të lëvizshmërisë ndaj të cilës ti do kishte një lloj qasje krahasimore, çfarë i vëre kryeministrit Rama aktualisht? Unë vëre atë zbulimin shkencor që syri sheh ato që do mendja. Dhe syri ti sheh ato që do mendja ti, por që jo domosdoshmërisht është ajo që ne të gjithë shohim, ndiejm dhe prekim. Syri vetëm sheh, nuk prek, nuk nuhat, nuk shijon. Dhe Flori mendon që ai e bën këtë sepse ka vendosur ta bëj apo është e pafuqishëm për të bërë të kundërtë? Nuk di atë ta mbroj. Duke thënë a është i pafuqishëm apo ta sulmosh, apo ta sulmoj, por di të them që gjithë qeveria, prandaj qeveria shqiptare kanë zgjedhur jo më shumë se 8 vjet, sepse humbasin sensin me realitetin. Po çosh videot kur bëja kryeministrin Edi Rama para se fitonte zgjedhjet, në moment që unë dilja në publik, njerëzit duart rokisnin, miqës çoheshin këmbë për shkak se të gjithë shpresonin që ky do na shpëtoi, ky se i provum gjithë këta. Erdhi dhe ajo që vura re vitet e fundit ishte që kur dilja unë, njerëzit me zi prisin që dikush të mbënte një batut ma zhyste e mua. Shumë interesante është për të kuptuar shpirtin e përgjithshëm njerëzori, cili për i të vërtetës pas kam betur aty, nuk është se kuptohet shumë, ose ndoshta është aty dhe kur të, në qëpëse zgjedhjet nuk do vidhen, base mund të tregohet një ditë. Pra, historia e pikturës është interesante. Do më dhe, po do të talit me tre pasionet më dha. Piktura, fotografia, të cilën sa po na i tha një kolegu jonë për para minutash kur ti do vudeshe në transmitim, pavarësisht nga vëzhgimi që u kam bërë gazetaresk për ty, miqësia që kemi patur gjithmonë, por zhytja, pra janë, është një strukturë e mirëfillt pasionesh të mëdha, po? Po, janë një seri pasionesh të cilët rrisin njëra tjetrën, janë si ata përbërësit e ndërtimit të një ndërtese, është një është laçi, tjetër është tulla, tjetër është uji, tjetër është rëra, një pasion tjetër mund të jetë hekuri, ai që është mes të gjithëve. Natyra për mua është, duke qenë se edhe i vogël, lahesha gjithmonë në fios, në Shushit, në Vlorë, pushimin veror i kalonin në fshat, dhe ne të qytetit që shkonin në fshat, bëshim qik më burra kur vinim qytet. Po natyrisht. Edhe natyra ka qenë gjithmonë ai tempulli im, që kudo që kam pas ngarkesat të mëdha të helmuese nga të gjitha anët, natyra ishte shërimi më i madh. Kote e fundit, këto 2-3 vite të fundit, kam filluar të fotografoj shpendët, nuk e ke idenë, çfarë lloj mrekullie terapie është. Sepse ai nuk i bën dëm njeriu, pra ti fotografon dikë, se mund të fotografosh një diktator, po thënë. Ti fotografon një shpend që nuk i bën dëm njeriu, nuk i bën dëm natyrës, përkundrazi, këndon dhe t'i jep një mundësi ta bësh të përjetshëm atë zog që nesër mund mos jetë më. Dhe është një dokumentim i kësaj toke sot që jetojmë, kësaj Shqipërie sot. Dhe nesër ndoshta ka vlera të tjera. Por qetësia, mrekullia, fakti që ti mban frymën për të mos e trembur me frymarrja të zogut, ndërkohë që i shkep foto, është një gjë shumë e bukur. Dgjoj, un kam patur një mik që në Qeparo bënte zhytje, Vasian Lami, shumë i apasionuar, dhe gjithmonë e kam pas pyetur, nga që kur lahem, më duket sikur po ta fus kokën do gjej një nëndetse të tmeshme e cila po vjen për të dalë ose më rri po hap gojën. Tmerri më i madh është që ta ul syrin pak më kështu. Pa më rak, s'ka më peshë tash. Po ç'a fuqi e ka? Si më thon, ku bazohet ky pasion i jashtëzakonshëm për të futur ato guba të tmerrshme edhe për të mos patur frikë që aty diçka e paparashikueshme mund të ndodhë? Është ajo dëshira për të ndjerë
për të ndjerë jo vetëm thjesht një njeri që ecën dhe vrapon. Ti kur zhytesh ndër të mban frymën deri një minutë që ti ndihesh pak peshk, pra ndihesh pak i ngjashëm me ata, dhe mbas një 10 sekonda, 20 sekondash ata nuk të konsiderojnë më rrezik dhe mund të ndotojnë dhe afër teje. Dhe thonë, hajde më qifemi ke ky. Ke kjo guva këtu. Kjo në ndecja këtu. E njëta gjë është edhe kur hidhesh me parashut, ti ndihesh për disa çaste ndihesh shpend. Pra është kjo dëshira e njeriu për ta shijuar qenien e tij edhe duke qenë një krijesë tjetër, duke qenë sa më afër dhe duke qenë sa më afër këtyre krijesave tjera, ti fillon të njeh edhe më mirë veten tënde. Shiko, dëzhytesh tash mbas kësaj. Absolutisht jo. Pra, nga sa kuptoj unë, ose nga sa më vjen ti në kujtesë qoftë edhe në ditët e para të performancës në top, në Portokalli. Pra ti ke mbaruar, ke studuar për pikturë, ke qenë gjithmonë i gjatë, gjithmonë i madh, gjithmonë me sy bëqjell që duket sikur janë bërë nga ato filtrat karakteristik të këtyre rrjeteve, Instagrameve e gjërave. Të krijohet një përshtypje që me suksesin e Portokallis mund të ndodhte një, siç është pritet nga të tërë në fakt, fansa e gjëra që mund të kishte një sukses të madh me vajzat, të bëjë një nam i madh, po kush heton shumë pak mëson që shumë herët, ndoshta që në gjimnast, që para Portokallis. Ti je lidhur me bashortën tënde. Nuk dua të shkoj në atë kohë dhe të mësoj gjëra se nuk besoj se ka vlerë për programin, po dua të them si ka qenë marrëdhënia juaj pavarësisht asaj që ka ndodhur me ty, nga pamja e famës, e zhurmës, e njerëzve që ju ne dalin në jetë për arsye nga më të ndryshmet. Si më thën, çka ka ndodhur në... Po, ajo që ka ndodhur është një test i madh, shumë vjeçar. Test në fund ditës. Absolutisht. Në të cilin testohet besnikëria, testohet përkushtimi, testohet dashuria, testohet lidhja në fund fundit, testohet edhe qenia jonë. Pra, aty njeh dhe veten, se nuk e di pa i hyrë këtij testi sa i Zoti e për të çuar diçka deri në X pik. Por fatmirësisht, duke qenë se un kam punuar që i vogël, e di shumë mirë që çdo gjë që arrihet me djers nuk ka pse të trisi veshët. Mund të trisi të ardhurat, por jo veshët. Kurse dikush që i vjen rastësisht, do rrisi direkt veshët. Bashme të ardhurat. Bashme të ardhurat. Ti ke tre fëmijë, emrat e tyre janë emra Ilir. Nuk më bëri shumë përshtypje emri Glauks, është i njohur, në Kosovë ka shumë, kryetari i parlamentit, e kështu me radhë, po Krena ishte shumë interesante. Krena ishte emri i vajzës parë, edhe... Me cila është, vjeç? 8 vjeqe. 8 vjeqe, tani. E që po nashet, e shirë. Do të shuasht fleshtë, kështë babi. Dhe... Erdi krejtë rasisht, nga Shqiponia dy krenare, shkurtimi fjales krenari, madje në Gjakov është një lumë që quhet Krena, që ka një histori këshu makabre nga këto. Po që të them jashtë, nuk është për transmitim. Gjithmonë kam dashur emrat shqiptarë, sepse asnjëri nuk e kuptuar çka kuptimi ka, për shembull, ti t'ia vësh fëmijës për ever kotë Gloria, kur mund t'ia vësh Lavdije. Ose, ku dje, Viktori, të mos t'ja vesh Fitore. Pra, në qofë se dëshiron t'ja vendosër ashtu. Se duhet, ne e kemi si fjallë. Qarë babaj e ti? Qarë për e shkja. Me që sa ta përshojnë. Unë përpichem t'jem babaj përgushtuar. Përpichem të kërëse. I prerë? Jo dhe shumë. Lërë dhe alternativa. Natyrisht. Për të reqje. Por nuk le alternativa, e këtë humbur, herë të se vonë. Për piqem të krejoj sa më shumë kujtime, sepse në fund të ditës, të jetës, janë kujtimet ato që në mbajnë gjallë. Edhe unë për piqem të krejoj sa më shumë kujtime me fëmijët e mi, që ata të kenë që të regojnë kur të rritën, të kenë të regojnë dhe një për vëmbesave më vonë. Flori, mua më kanë thënë që ti e i apasionuar në bas tatuazheve. Jo do mos dëshmërisht. Kam qef duke qenë vetë i pikturës të... Keti tatuazhe? Kam, për nuk të zhvishe. Nuk pretendoj gjotë dhe të duo. Nëse ti zhytesh, po...
No, për të zhveshurën time, nuk e di, po. Për të zhveshurën tënde. Jo, desha me thënë, më ka bërë gjithmonë përshtypje. Përfitoj nga rasti të të pyes. Unë jam vetë, jo dhe mësëshmërisht pro tatuazheve, kam qëndrim relativisht më të tërhequr, por ka njerëz të apasionuar, ka njerëz që shkruajnë gjëra të jashtëzakonshme. Një mikesha ime kishte vendosur emrin e prindërve, si do tingëllonte, si tingull, kur thuhet, pra një me një lloj me kështu, shumë interesante megjithatë. Mm-hmm. Njeriu që vendos tatuazh përderisa ka qejf, mund ta vendosi. A mund ta di çfarë ke bërë ti, jo ku i ke? Po kam shumë tatuazhe, kam tatuazh të madh tukë dorë, kam një sy. Me qemi ke syrë. Po kjo nuk ishte lidhje, do mështë dashmërisht me qim pekën. Si i them atyre që aludojnë, që nuk e bërë tatuar syrin se do dilje këtë. Po, teorit e konspiracionit mund të thonë, ti nuk kanë shpëtim. Jini të lirë të imaginoni. Është dora që sheh, pra, i kam vërë një sy, sepse kjo është dora me cilë unë pikturoj, dhe kjo bën atë që sheh syri, që i kam vërë një sy bukur, me cakra dhe kam inicialet e gjithë familjes time. Edhe me qaj lafi se është qik problem kur i piktor dhe shon ke dikush të bësh tatuazh, po do që ai të bëj atë që do ti, po ai ka të stilin e vet. Edhe puna shumë e vështirë me gjithë dikë që ka stilin. Gjendet një zgjidhje atje? Gjendet një stili. Unë kam një mik që e kam mik jo vetëm gjithë Shqipëria, po edhe Kosova edhe okay. Gjithë bota. Katër gërme, mundet ta luca. Trump, me ndovë unë që edhe kam në kuriz, kam dy fëmijë të rritur piktura nga Michelangelo dhe nga Leonardo, nga dy nga veprat e tyre më të mëdha, Vigjëresha e Gurve dhe Davidi Michelangelos. Kam një tjetër piktur, tatuazh, portret për mbesën time që i thon Itali, që është Sofi, ta shika radhën, Vjosa, vajza e vogël. Këtu ke këmbra kam një shqiponjë që bëhet tribal. Kam ca gjëra këshu veçanta. Por nuk jam si këta të rinjë sot që janë si ato kohën që një gjithnin qëmë qakiza turbo gjitha me dhe gjëra pa kuptim. Ka të gjdo gjë një kuptim. Dhe kur do këtë kuptim ta kesh gjithmonë me vete, pse po ta bësh tatuazh? Pyetja fundit. Mm-hmm. Ka një gjë që për një arsye çfarë do nuk është realizuar dhe që do të kishe dashur ta realizoje, çfarë do qoftë në të gjitha botët, në botën e krijimit, në botën e pikturës, në botën e familjes, në botën tënde personale, të përmirësimit personal mbase hyrjen politik, mund të bësh, mund të konkurosh për Bashkinë e Tiranës për shembull për opozitën? Nuk e shoh këtë gjë. Hyrjen politike shoh diçka shumë të largët. Un pres dhe ja them publikisht që gjithë këta që janë politikë duhet një së të realizohet gjithë, sepse e kanë pasur mundësi 32 vite për t'ja dalë dhe nuk e kanë dalë. Në shkollë që ose 4 vjetë nuk ja delë, të përzën nga shkolla. Ne i sjellin, prapi marrin, prapi sjellin, prapi fusin, prapi. Kështu që gjithë kasa politike për mua e ka konsumuar vetën dhe është thjesht duke mbajtë vendin peng. Duhet një frymë e re me djem të ri dhe të reja, vajza të reja, talentuara që janë dhe rinë heshtur që ta bëjnë të gjë. Jo këta që janë, as derivatet e tyre. Kurse përsa i përket pengut, deri tashi, fatmirësisht besoj se çdo gjë ka shkuar sipas planit. Kam shumë projekte për të ardhmen që dua të realizoj. Edhe në një herë në darkë rri bluaj, e them, kështu e çoj hapa të folderin e asaj gjë, tak aty vetë tash nime mbyll folderin, tak gjum. Po deri tashi besoj jam mirë. Për mua suksesi më i madh dhe kryevepra ime deri tani është familja. Me shumë të drejtë. Krena, Vjosa dhe Glauku, ti të tretë kanë parë ty sot apo ata të vegjëlit janë të vegjël shumë për të? Jo, dy të parët janë 2 vjet diferencë, janë më shumë moshatar, kurse Vjosa është e sigurt që do ketë qeshur. Me një busjeshe të bukur mbi zotëruse. Pandam. Florit, falenderoj me gjithë zemrën që erdhe këtu në studio. Shumë falenderoj. Është kënaqësi.